vendimi fundit që mjet nga komisioni I që verifikon etikën në kuvend është pikërisht ai vendim I cili përpara syve tuaj tregon çfarë standardesh kanë. Ju dini më së miri për të qenë më të qartë edhe për të freskuar memorien tuaj që në parlamentin e Shqipërisë ne kemi pasur një kryeministër Pra, duhet keni parasysh pra që një kryeministër Gojëpisti që ka shënuar parlamentin në një vatër të mafjes që miratojnë ligje për të vjedhur. Një ministër Gojëpisti. Një parlament që standardin për të përdorur 10 herë ofendime fyerje ku vetëm një ditë vetme kryeministri I drejtohet një deputeti I thot palaçë. Kur një tjetër përdor vdekjen si kjo, përveç ati Gojëpisti madh 2 metra gjatë. Ndërko, për këta nuk ka dënime. Po të një gjithë bën, e një të provokime bën edhe bala I grupit parlamentar. Pra ne duhet të nëbjeni shumë qartë. Sa herë gjoni flasin për regulore, ta janë dhurnus regulores. Sa herë që këtë flasin emër të ligjin, ta janë flasin emër të antiligjin. Sa herë që flasin emër të gjërat e interesit qytetarëve, të janë për t'i vjedhur për t'i gabitur qytetarë. Rasti fundit me këtë Spiropalin, që dhe Don Kishotin e ka bërë shqiptar, se aq kultur ka, të rgonë mësë miri dhe si të standardi këtyre. Ta kanë iluzionin se duke eliminuar edhe fizikisht deputetë opozitën si në sale parlamentit, do mundet që të vërtet atë mostuan. Është një iluzioni kotë, edhe një deputet I vetëm I opozitës është një gjendje të thotë gjitha të vërtetat, por përfundimisht shqiptarët edhe media shqiptare duhet të kenë parasysh pra përfundimisht se cila është dy jo fytyrësia po surratësia këtyre, se kur përdor standarde të tilla nuk e më fytyrë po ke surrat. Dhe gjithë kjo ka ardhur sepse duhet fshihet vrimave e Dirama për të mos dhënë sap për aferën me Gonigal, për të bllokuar komisionet ndërtimore, tërësisht ligjshme, për të çpikur aferat pa qenë që datojnë deri në kohën e ilirëve të Teutës lasht, edhe për të mos parë në sy atë që ka bërë kthimin në çerdhe dhe mafiozit zyrës kryeministit në rastin e aferës me Gojëpisti. Në mënyrë përfundimtare, ky vendim I fundit e delegjitimon përfundimisht parlamentin dhe treshja Rama, Nikola, Balla janë pra sot nën akuzë publike për marrjen peng të parlamentit. Asnjë rregull, asnjë procedurë nuk ekziston në parlamentin e Shqipërisë. Votojnë si duan, miratojnë ligje si duan, por kanë vetëm një objektiv dhe kanë vetëm një tutor mbi vete. Mafia, oligarkët, me gjithë marionetët në tyre e Dirama, që përdorin parlamentin për këtë punë. Ndaj dhe protestat parlament në 3 mars dhe kudo, kanë vetëm një objektiv, rikthim të për Republikës Parlamentare, pluralizmit Shqipëri, rikthim të ligjit dhe barazis ku të tërë të jenë një loj para ligjit. Vendimi I sotëm për shpalljen e Spiropalit si me etikë të jashtëzakonshme, dërkohë që ishte etika e një Gojëpisti, është përfundimisht standardi dhe I rilindjes, për standardi I mafiozve gojështurë.